Mirdita të bekuar, Mirdita, laptia i qopsotit, po presim pak, kush do na i bëj komentin e parë? Vani Mirdita, ti na bëre komentin e parë, lutja e parë do jetë për ty. Violeta Mirdita Bekime, Brunilda Mirdita, lavdi Zotit Brunilda dhe për ty, lavdia i qof Zotit që e në mesin ton. Amen, Vani. Ana Mirdita Bekim, Mirdita, si je, si dukesh, si kalon. Lavdi Zotit që nuk mungon asnjëherë dhe që je kaq bekim. Lavdia i qof Zotit. Po, Violeta, edhe ti, të dy. Ok, edhe për ty, Violeta. Termir dita edhe njëherë, ju përshëndes. Të lidhem pak dhe nga TikToku. Elvira Mirdita, u bekim Mirdita, ku je mu Elvira, ku je? Kur po via dje me maman, Uzar Mirdita, amen, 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 lavdia i qof Zotit. Elvira, kur po kaloni me maman për nga Italia, edhe, ama ja tha, pa shiko e sa large kemi flamurin, ti kim njerë nga flamurin, ta bëjmë një vizit. Shikuam, ishte 2 ore gjysëm, i thash ma, 2 ore gjysëm të vem, 2 ore gjysëm të kthehemi, do të vem. Ta, ok, do t'a lëm njërë tjetër, pa. Zoti ju bekof të pash pastaj që dhe ti më kishe shkruar, po nga që unë nuk isha internet, ma, interneti ma bëri shumë me hile, edhe në Gjermani, sa u futa në Gjermani, pata gjusë më ore internet, pastaj s'kisha fare ma. Dhe, po zoti ishi mirë, edhe pa internet, për herë të parë një jetën time, zoti na soli në shpi shëndoshe mirë. Pra, ishte vetëm Zoti sinjali jon, ishte vetëm Zoti mbrojtësi jon, vetëm Zoti udhëheqësi jon dhe lavdia i qof Zotit. Lavdia i qof Zotit vërtet sepse arritëm shumë mirë. Wow, unë kam kaq shumë arsye kësaj radhe për të falenderuar Zotin. Në radhë të parë dua t'ju them më fal, sepse unë e kisha vënë që do dilja në orën 10 live, por nuk e dija që Juliani kishte marr ekstra pushim sot, sepse se kishte parë nusen. Po, Elvira, se kishte parë nusen 3 javë rresht, 4 javë tani, edhe sot Juliani e kishte marë pushim edhe donte të rinte me mua, edhe unë nuk e dija këtë gjë, sepse unë ngrita që në orën 6, bëra planin për sot, edhe kur thash, Juliani si s'po ikë në pun, thash Juliani po të vajti vonë për pun, qa pun e tha mua merdi nusja pas 3 javë gjysëm në shpi edhe unë do ikë në pun, sot e ka marë pushim për ne të dy. Edhe kështu të dashur, prandaj nuk dola dot në orën 10, po tani lavdi Zotit i erdhi Julianit një telefonat dhe unë e di kur fillon ai telefonon, thash Julian unë do futem live, ma bëri kështu, thash e mora okay, po hy live sepse dua të mbaj një çik fjalën që thash. Ok? Lavdi ai qof Zotit. Po Ana, po po motër Margarita, lavdi ai qof Zotit për ty. Përshëndetje Vida, përshëndetje të gjithëve edhe një herë dhe lavdi ai qof Zotit për gjithçka. Edhe unë kam kaq shumë arsye për ta falenderuar Zotin këtë herë. Kaq shumë arsye të dashur për ta falenderuar Zotin që na solli mirë në shtëpi, sepse unë dua t'ju tregoj se po rreth parë le ta falenderojmë Zotin. Faleminderit që ne jemi përsëri bashk. Vërtet faleminderit Perëndis që ne jemi përsëri bashk. Zot faleminderit. Jezus, ne të rrasim emrin tënd sot dhe të themi faleminderit. Faleminderit që vetëm ti na i mbush zemrat. Faleminderit që vetëm ti na jep gjithçka që na duhet sot. Gjithçka. Gjithçka. Faleminderit sot. Që çdo gjë është vetëm disa momente kënaqësi, por ti e kënaqësia e përjetshme. Gjatë gjithë rrugës, kur erdha, kisha parasysh në mendjen time, vetëm kur të vija të parkoja
makinën para shtëpis dhe të merja në krah djalin tim. Zot, vetëm këto dy gjëra ishin në vizionin tim dhe thash, këto do më bëjnë gjëra, do më bëjnë më të lumtur. Edhe kur erdha, parkova vërtet makinën si që kisha në vizion, e pushtova djalin tim ashtu si vërtet si që kisha menduar gjatë gjithë rrugës, ishte ai që më hapi derën. Por kur hyra brenda, thash, Zot përsëri, ti je kënaqësia e vetme e jetës time. Dhe pa kaluar pragun e derës, ula në gjunjë dhe të thash faleminderit. Zot, faleminderit që je gjithçka për ne. Faleminderit që kur ty të kemi, kemi gjithçka. Vetëm kur ty të kemi, kemi plotësin e gjithçkaje. Kur ty të kemi, ti kujdesesh që edhe në botën mishërore, mos na mungoj asnjë gjë. Prandaj Zot, dhe ne nuk duam të jemi të fokusuar në gjërat mishërore. Por ne duam të duam ty. Duam të shikojmë sa i mirë je ti, duam të shikojmë që për ty është çdo që e mundur. Dhe ato që janë të pamundura për ne, i bën ti të mundura. Ne të falenderojmë që ti je Zoti. Ne të falenderojmë që ti ke pushtetin. Ne të falenderojmë që vetëm sepse ti je Zot, ne ekzistojmë dhe jemi mirë. Vetëm sepse ti na ke zgjedhur Zot, ne i themi vetes jemi të zgjedhur. Vetëm sepse ti na ke bërë birë Zot, ne i themi vetes nuk jemi të hedhur. Vetëm sepse ti ke folur në favorin ton Zot, edhe ne e çojmë zërin në botën shpirtërore dhe në atë mishërore, dhe mund të thërasim dhe të themi, Jezusi është Zoti im. Dhe çdo gjë tjetër, ai do të ma jap. Haleluja. Faleminderit Jezus. Faleminderit që ne jemi përsëri bashk. Faleminderit që je në mesin ton. Faleminderit që kjo është kisha jote. Faleminderit që na ke rafinuar sipas zemrës tënde. Faleminderit për unitetin. Faleminderit që djalli nuk ka sukses në mesin ton. Faleminderit sepse ti je qendra e mesit ton. Ti je qendra, ti je themeli. Ne kemi ndërtuar mbi ty. Prandaj edhe asnjë plan i Satanit nuk ka sukses. Dhe ne të duam ty Zot, dhe faleminderit që na deshe, na do dhe do të na duash për jetë. Bekoje tani këtë ditë, bekoje këtë fjalë, na udhish, na drejto, na ushqe Zot, sepse kemi nevojë për ushqim. Kemi nevojë ta hamo Zot shpirtërisht për të ndjerë të fortë edhe në mish. Kemi nevojë për fjalën tënde dhe për frymën tënde. Në emrin e Jezusit. Amen. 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 Haleluja. Ju përshëndes edhe njerë të gjithve. Dhe së pari do të lutem për Vanin, sepse bëri komentin e parë dhe Violetën. Ok. Në emrin e Jezus Krishtit. Zot, faleminderit për Vanin. Faleminderit për birin tëndë të bekuar, sepse unë gjithmonë nga Troja është djalë, është vajzë. Po tani e pash, original në konferencë, që është një djalë shumë i bukur, një djalë shumë i mirë, vajza të dashura, kush është akoma pa martuar dhe është po kaq e bukur, po kaq e mirë në Zotin sa që ishte Vani, ju lutem shkruajni Vanit. Ok? Sepse e keni një djalë super yll, super të bukur, super të mirë dhe që super i dashuruar me Jezus Krishtin. Kush është ajo vajzë që nuk do një djalë që e do Zotin? A? Luma i që ndërton mbi Zotin Jezus. Haleluja. Dhe unë lutem tani për Vanin. Faleminderit Zot që ti e ke thelluar në fjallën tënde. Faleminderit për dashurin që ke dhënë në zëmërën e ti për ty Zot. Faleminderit për vizionet dhe planet e tua që ti ke për Vanin. Faleminderit Zot. Rrethoje me zjarin tënë Perëndi, bekoje dhe drejtoje në gjithçka. Unë lutem që rrug atje ku deri tani vizionet e tua janë mbyllur. Atje ku deri tani ti ke provuar por nuk kanë vazhduar gjërat. Që sot e tutje, unë deklaroj që ti nuk do t'i bësh më gjërat me vështirësi, sepse Zoti është pararoja jote. Ai do të eci para teje. Dhe atje ku ti e ke quajtur veten tënde që nuk të ecin gjërat, sot në emrin e Jezusit, këto perde do të çahen, sepse Jezusi tha, u krye. Dhe në momentin kur ai tha u krye, perdhja u ça. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, ti sot je në lavdinë e Zotit. Dhe do të qëndrosh në lavdinë e Zotit. Dhe kur je në lavdinë e Zotit, gjithçka që janë të Zotit,
janë të tuat. Gjithçka që janë të Jezusit, janë të tuat. Dhe unë lutem që të jesh çdo ditë në lartinë e Zotit, në prezencën e Zotit dhe asnjë gjë më të mos jetë problem për ty. Asnjë gjë më të mos të marrë fokusin e jetës tënde, përveç se të qëndrosh në lavdinë e Zotit, sepse çdo gjë që ka Perëndia është e jotja. Dhe unë deklaroj që asnjë merak më nuk do të largoj nga Perëndia. Asnjë mendim më nuk do të largoj nga Perëndia, por ai do të të mbush plot e për plot dhe të gjitha gjërat e mira që janë e kanë emrin të mira do të vinë në jetën tënde. Sepse Zoti Jezus është i mirë dhe çdo trashëgimi ai e ka për ty. Amen. Emanuel, Zoti është me ty. Në emrin e Jezusit, amen. Unë lutem dhe për Violetën. Zot, faleminderit për Violetën. Faleminderit Zot që ajo që unë djeva në këtë konferencë, nuk e di nëse është Violeta, cila Violeta është? Duhet të seleksionoj njerë kush cila Violeta. Violeta, nëse është Violeta e Lushnjës, unë duhet të them motër, që një epok e re fillon për ty. Ajo që unë djeva në zëmër në këtë konferencë për ty ishte, që Zoti, sikur thevi diçka, dhe sikur hodhi një vaj, si, ajo që ndjeva unë në frym, për, vetëm për ty e kam djerë këta, në të gjithë konferencën, ndjeva një gjithë dhe unë desha të ta thosha në fund, po pastaj harrova në momentin, dhe ndjeva këtë që, e ke parasysh kur pastor Georg u lut dhe tirë ere me njerë, kështu bum, në shesh. Dhe në atë momentun e ndjeva merdi si vizion kështu, që sikur e ke parasysh që është një qyp prej argjile, edhe që ka mbajtur gjithmonë një verë të vjetër. Edhe sikur ra, sikur u thye, dhe unë ndjeva që Perëndia bëri komplet të re me vaj të ri. Dhe ajo që unë ndjeva në fillim mendova ça do të thotë kjo, por djenë mbas dite e dija këtë, sepse gjithë ditën mendova ça do të thoshte ai vizion që Zoti më dha, dhe ajo që unë dua të them është Perëndia të bëri një shal të re, të bëri një qyp të ri, më thënë Zoti i thevi gjithë shka të së vjetrës, dhe kryovi gjithë shka, si thot, do të bëheni vazo të reja për të hedhur verë të re. Dhe pikërisht këtë kam djeru, që Zoti të bëri komplet të re dhe të mbushi me një vaj të ri. Ti gjithmonë ke thënë që jo, si do më shërbej Zoti mua, si ti shërbej unë Zotit, unë nuk jam e vlefshme, unë nuk di, dhe këtë më tregovi Zoti që pikërisht kjo konferencë të bëri ty një vazo të re dhe Zoti të hodhi një vaj shërbese të një mënyre të re. Unë nuk e di tamam se kush është tani ajo që Zoti vendosi për ty, por di këtë që të bëri një vazo të re dhe të mbushi komplet me një vaj të ri. Dhe prandaj, unë deklaroj sot që ky vaj i ri do të rimbushet çdo ditë me Zotin. Çdo ditë që ti do të shkëlqesh në Zotin, sepse ne jemi bërë për të qenë të ndezur në Perëndin, për të qenë zjarë për Perëndin, dhe prandaj në emrin e Jezus Krishtit unë deklaroj çdo ditë që ti do të harxhohesh, pra do të shndrites, do të shërbesh, do të jetosh, do të lutesh për të tjerët. Çdo mëngjes, Zoti do të mbushi me vaj të ri. Në emrin e Jezusit. Çdo ditë me vaj të ri. Sepse ai çdo gjë e bëri me vaj të ri kësaj rande. Këtë ndjeva unë dhe ajo që unë lutem për ty tani nga ana ime, që çdo ditë, çdo mëngjes, të mbushesh me vaj të ri për të qenë një llamp dhe për të qenë dritë për shumë njerëz. Në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Lavdi ai qof Zotit. Lavdi Zotit Margarita për zëmën shërbyse tënde. Unë jam surprizuar shumë kur ne shkuam në konferencë se ne në darkë e lam sallën rëmuj dhe kur vajtëm në mëngjes thashmë, wow, e pas kam pastruar punëtorët e Stelës, por kur më tha Eli jo e ka pastruar Margarita, thashmë, wow, lavdia i qof Zotit për këta njerëz
me një zemër shërbëtori që din të shërbejnë, që din të shikojnë, a, këtu është pafshirë e fshi unë, këtu kë njëri ka nevoj për ujë, ja sjell unë, kë njëri ka nevoj për ti qëndruar pranë, i qëndroj unë, lavdi Zotit Margarita për zemrën tënde të shërbesës. Zotit të të bekoj, Zotit të të rriti në këtë dhunti dhe Zotit të të përdor fuqishëm. Dhe Zotit të të bëj dhe peshkatare njerëzish, në emrin e Jezusit, amen, peshkatare shpirtrash, në emrin e Jezusit, amen, e bekuar qofsh ti, fëmijët e tu, jeta jote, dhe kudo ku gjërat kanë ngecur në gërç në jetën tënde, të çlirohen në emrin e Jezusit dhe bekimi të vinë në ty, në emrin e Jezusit, amen. Vida na munguat, haleluja, me gjitha të vida bekimi Zotit është me ju, vema po zvem në për konferenca, Zotit është me ne, haleluja, dhe unë lutem për ty vida, lutem që gëzimi Zotit të rikthehet në ty, dhe çdo gjë që të ka demoralizuar, çdo gjë që të ka bërë kështu të lodhur, të largohet prej teje, çdo frymërëndese, çdo frymë lodhje të ndahet nga jeta jote, tani. Dhe unë lutem sot, lutem që Perëndia të më japi një resht biblik për ty, unë ndjej që ti ke nevoj për një resht biblik, ashtu si pas Perëndis në emrin e Jezus Krishtit. Dhe motra ime, unë ti jap një resht Vida Kola, ti jap reshtin Joel 2, sepse atë që bën fjala e Perëndis nuk mund ta bëjmë dot ne. Dhe prandaj për ty motra ime, fjala e Perëndis thot, dhe do të ndodh, që kushdo që do t'i drejtohet emrit të Zotit do të shpëtoj. Amen. Haleluja. Deri këtu. Pra Joel 2 reshti 32a, pra gjysma e reshtit. Dhe do të ndodhë që kushdo që do t'i drejtohet emrit të Zotit, do të shpëtoj. Drejtoju emrit të Zotit, se në çdo situatë Vida Kola, Zotit do të shpëtoj dhe do të të nxjerri me sukses. Këtë thot fjala e Perëndis, që thjesht ti, Perëndia të ka dhënë aq autoritet, motra ime, sa ty të mjafton të therrasësh emrin e Jezus Krishtit. Edhe sikur mos të thuash asnjë fjalë tjetër, në çdo situatë që je, thirr emrin Jezus. Pra si pas Joel, 2 reshti 32 që thot, dhe do të ndodhë që kushdo që do t'i drejtohet emrit të Zotit, do të shpëtoj. Nëse ti do të therrasësh emrin e Zotit, do të shpëtosh nga çdo situatë. Në emrin e Jezusit, amen. Dhe unë lutem për Marian, për motrën e motrës tonë që është shkruar Uzer Facebooku, nuk e ka vënë emrin, lutemi për Marian që ka tumor në kokë. Motër Maria, unë deklaroj njerë që çdo sëmundje e ka marrë Jezus Krishti në kryq. Dhe fjala thot, tek Isaia 53, unë do të marrë tek Isaia 53 dhe do të deklaroj për Marien që ka tumor në kokë. Dhe është shkruar. Ky resht është për Marien. Resht Isaia 53, pra motër Uzer, sepse nuk e ke emrin, për Marien konkretisht, për motërën tënde, Maria që ka tumor në kokë. Isaia kapitulli 53, reshti 5, thot, dhe për shkak të vurratave të Jezus Krishtit, ne jemi shëruar. Dhe unë deklaroj sot, për shkak të vurratave të Jezus Krishtit, për shkak të gjakut të ti të derdhur, për shkak të dhimbjeve që a i përjetoj në kryq edhe për para kryqit, për shkak të kurorës me gjëmba që Jezus Krishti mori në kryq, për shkak të kryqëzimit në kryq prej druri, unë deklaroj sot që Maria është e shëruar. Në të gjithë veprën e kryqit, janë thyer tek kurora me gjamba, janë thyer çdo, është thyer çdo mendim dhe çdo mallkim që është bërë
mbi jetën, mbi mendjen, dhe çdo gjë që është në mendje që lufton kundër Marijes, dhe çdo fjalë që është thënë kundër Marijas. Dhe Maria e ka dëgjuar dhe e mendon. Në emrin e Jezus Krishtit, unë deklaroj që gjembat i mori Krishti që Maria të marri kurorën e të qenit bi e Perëndisë së gjatë. Jezus Krishti u godit me dhe në përmjet vurratave që u ben në lëkurën e ti, në trupin e ti. A i mori dhimbje dhe të gjitha sëmundjet e Marias. Dhe për shkak se a ju kryqëzua në një dru, fjala thot, kushto që, malku, që është varur në një kryq druri, në një dru është i malkuar. Pra të gjitha malkimet që ishin mbi Marie, ranë mbi kryqin e Jezus Krishtit. Pra ndaj unë deklaroj sot, në emrin e Jezusit, Maria ji e shëruar. Në emrin e Jezusit, unë e urdhëroj kancerin në trurin tënd të thahet sot. Në emrin e Jezusit, unë e urdhëroj kancerin në trurin tënd sot, pikërisht sot të thahet me rrenjë. Tani, në emrin e Jezusit, dhe urdhëroj kancer i jashtë nga Maria. Kancer ndau tani nga Maria, tani në emrin e Jezusit. Dhe unë deklaroj lavdin e Zotit tek Maria. Deklaroj lavdin e Jezus Krishtit në trupin e Marias, në trurin e saj, në jetën e saj. Dhe aty ku është lavdi e Zotit, nuk mund të qëndroj asnjë mallkim nga Satani, asnjë sëmundje dhe asnjë gjë. Prandaj unë shpall shërim tani. Unë deklaroj shërim të plot tani. Në emrin e Jezus Krishtit. Shërim në emrin e Jezusit. Ji e shëruar në emrin e Jezusit. Ji e shëruar në emrin e Jezusit. Amen. Amen. Haleluja. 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 Thuajnë që deklaron sot. Lavdia e Zotit është në mua. Lavdia e Zotit është në mua. Deklaro pak. Lavdia e Zotit është në mua. Të dashur kur un po udhëtoja pardje, un deklarova dhe shumë u shpalla mbi ju të mos kërkojmë gjërat që janë në mish, le ta zotërojmë mishin dhe të drejtohemi të kërkojmë gjërat që janë në frym. Çfarë do të thotë të kërkoj gjërat që janë në frym? Të kërkoj gjërat që janë në frym do të thotë un qëndroj në vendin shumë të shenjtë. Pra, jam në lavdinë e Zotit. Kur Jezus Krishti tha, perdhja u qa, kur a i dha frym tha u krye, dhe të gjithë deklaruan që perdhja e tempullit u qa. Do të thotë që ne mund të hymë në lavdinë e Zotit. Dikush e kishte kuptuar shumë gabim edhe më kishte shkruar një mesazh që çfarë janë këto që thua, je në kundërshtim me fjalën që ti thua, sepse ne jemi tani në një agjërim, edhe pikërisht ne po agjërojmë për Belqarën dhe ti thua që të mos lutemi më. Këto nuk janë të vërteta, të dashur, sepse ne gjithmonë do të vazhdojmë të lutemi. Ne gjithmonë do të agjërojmë. Por ajo që unë desha të thosha dhe që dua të them, edhe që e forcoj përsëri, është le të qëndrojmë në lavdinë e Zotit. Vetëm duke qëndruar në lavdinë e Zotit, ne e dim, martesa është timja. Ne e dim, financat janë të mia. Sepse çdo gjë që ka ati është e imja. Prandaj unë nuk do të fokusohem të plotësoj dëshirat mishit, por unë do fokusohem të qëndroj në lavdinë e Zotit. Duke adhuruar Perëndin, duke e dashur Perëndin, sepse çdo gjë pastaj që ka ati është e imja. Pra, të kryqëzoj mishin, të mos fokusohem në gjërat e mishit, do të thotë unë marr kontroll mbi dëshirat e mia mishërore. Dhe i dorëzojmë Krishtit, duke thënë, detyra ime është të jetoj në lavdinë e Zotit, të jetoj pa mëkat, dhe të jetosh pa mëkat do të thotë që djalli nuk ka të drejtë mbi ty. Ai nuk ka si të luftoj me ty, është i humbur.
Kjo do të thot që dikush ndoshta e ka keq kuptuar e thot, ah, atëherë nuk kemi më luftë me djallin, por e kemi vetëm me mishin, jo të dashur. Ne e kemi, nëse ne jetojmë në luftë lavdin e Zotit, djallin nuk ka pun fare tek ne. Nëse ne jetojmë në lavdin e Zotit, mishi nuk na mund dot, ne kemi për detyrë, nëse ne, pse djalli futet në punë, në lidhje me ne? Kur futet në punë ai? Kur ne kemi dëshira mishërore dhe fokusohemi tek dëshirat mishërore. Çdo fokus i joni është një vizion ose një rrugë që tregon ku jemi ne. Nëse ne kemi fokusin tek Perëndia dhe qëndrojmë në lavdin e Zotit, do të thotë që unë nuk ja plotsoj dhe nuk luftoj për dëshirat e mishit. Kështu që djalli nuk ka asnjë të drejtë të jetë në ty. Pse djalli nuk kishte të drejtë tek Jezusi? Sepse lavdia e Zotit ishte në te. Si thot ai, unë bëj vullnetin e Atit. Dhe kushdo që bën vullnetin e Atit, do të thotë që i ligu nuk ka asnjë të drejtë. Kur vajtit Jezusi dhe dolën ata demonët dhe tanë, çka ndërmjet meje dhe teje o Jezus nga Nazareti? Pra nuk ishte asgjë, pse? Sepse nuk ishte asnjë mëkat. Si mund të mos mëkatosh asnjëherë duke marrë nën kontroll dëshirat e mishit? Okay? Pra duke i besuar Perëndis më shumë, duke qëndruar në lavdin e Zotit. Dhe duke thënë, ej, martesa më takon mua, është e imja, është trashëgimia ime. Zoti ka paguar për ta. Financat janë trashëgimia ime. Zoti im ka paguar për ta dhe çdo gjë e Zotit është imja. Pra, a do të thot kjo që ne nuk duhet të lutemi më, nuk duhet të luftojmë më, nuk duhet të agjërojmë më? Pse agjërojmë ne? Ne agjërojmë për të bindur mishin, që nuk rroj unë vetëm për mishin, por unë jetoj edhe për në frym. Pra, pse agjërojmë ne? Ne agjërojmë edhe për gjitha ta që ndoshta thonë që asi tha alketa, kështu pa tërë, pse agjërojmë ne tani? Ne agjërojmë për të bindur, haleluja, shikoni një dëshmi këtu, për të bindur trupin ton që ne jetojmë në lavdin e Zotit. Okej? Okay? Edhe ne jetojmë në lavdin e Zotit. Haleluja! Dëgjoni tani, dhe kush jeton në lavdin e Zotit, e ka kryqëzuar mishin. Oke? Okay? Atër, shikojeni pak tu, Roza, një dëshmi nga konferenca për të gjitha ta që morën ato robat që pastori Ivajosi, që pastori dha bekimin e ti, shikojeni tani një dëshmi pikërisht tani. Alketa, atë robën që e bekoi pastori, Marinela e vendosi tek stomaku dhe në moment i erdhën menstruacionet. Ajo kishte kohë që, amen, që kur kishte kohë kam dëshirë, okay, amen, haleluja. Pra, Marinela kishte kohë që nuk i kishte menstruacionet dhe me njërë sa vuri atë robën i erdhën menstruacionet. Dhe Roza, nëse ti do mund të tëftoj tani live. Pra kush ka dëshmi nga konferenca, unë dua të aftoj tani live. Dhe kaq shumë dëshmi, 7 muaj që Marinela nuk i kishte menstruacionet. 7 muaj, sa vuri atë robën e bekuar, erdhën di menstruacionet. Ja! Dankë Jezus! Ky është Zoti. Ky është Zoti. Dhe ashtu si pastor Georg tha, lavdia e Zotit është një mas, që është që vepron, që ti mund ta japësh, që ajo rrjet nëpërmjet nesh. Po kur vjen kjo lavdia e Zotit, kur ne e lejojmë Zotin, nuk jemi të fokusuar Zot më marto, Zot më marto, nuk jemi të fokusuar Zot pun, Zot pun, Zot mi jep këtë, Zot këtë, Zot këtë, por ne themi Zot lavdia jote, lavdin tënde, dua lavdin tënde, unë i heq të gjitha këto dëshira. I vë në ty, sepse këto gjitha këto dëshira i marë si pjesë trashëgimie që vinë tek mua, sepse ti je në mua. Haleluja! Haleluja! Roza, këtë, po ne jam, e sa erdha pi punës, nuk jam kërqysh. Skal,
s'ka rëndësi Roza, lavdi Zotit, mamaja ime, akoma tho, më tha mua, edhe so, edhe dje, edhe par dje, më shumë ta më ka ngelur më dja, se si Roza, sa yrisht, ra zjarri, zjarri shte zjarri, ta zjarri, edhe nuk nda lovja i zjarri fare. Aleluja, zjarri për ndit me ty, aleluja. Arketa, vetëm po mjafton, fjola, fire, fire, fire. Fire! Aleluia! Lavdia Zotit, lavdia Zotit, lavdia Zotit, lavdia Zotit, këtë lavdia. Të dashur, më falë pak, të gjithë ju që jeni në TikTok, mund të na ndiqni në Facebook, tek Kisha Jezus Krishti është Zoti gjithë shqipfolësve. Edhe njerë, Kisha Jezus Krishti është Zoti gjithë shqipfolësve, në Facebook, ne jemi live tani me Rozën, dhe Roza po tregon dëshminë se si Zoti, çfarë Zoti bëri në këtë konferencë. Futuni, e jani në Facebook, na bëni like, na abononi, dhe ju do të na shikoni gjithmonë live. Edhe, i lutem, e jani në Facebook, ku jemi tani live, edhe Roza do t'jap dëshminë se çfarë Zoti bëri në këtë konferencë. Ok, pra, kaloni në Facebook, tek Kisha, Jezus Krishti është Zoti. Amen, Roza, Roza, po një sekundë. Prezenta ka qenë, që s'ka pas, që lavdia Zotit. Lavdia Zotit ishte në një mënyrë të veçantë. Marinela! Ciao, ciao. Ciao, si e? Mirë, mirë, shumë bukur, bukur. Si dukesh? Super. O, lavdi Zotit, yllje, gjithmonë me bukur bëhesh. Po. Lavdi Zotit. Më kujtë jenë të pëngjinja, diska e ndrëshu shumë. Po, ke ndrëshuar shumë, je bërë yll. Gjithmonë me bukur. Lavdi Zotit. Edhe Shqipën e ke mësuar mirë. Po, po. Falim në shumë. Më ka nërë mastracioni, më ka... Lavdi Zotit. Pas sa kështë... Me besim. Unë s'ka minu, ju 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 kam qitë, dhe vishë këtë mu ka bon fshu. Lavdi Zotit, 7 muaj kishin që menstruacionet kishin ikur. Po, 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 e dhe shka atë mbosh për t'i shajnë, o këtë flej, ma qëtë atë pishkirën, që shënët e dhe tani isha ondër, shaj mesor, shëtë krejtë, e dhe këtë u bon atak, ato fujimet, o në vishë i qëtë, që shënët, e dhe ata, s'kan ma, s'kan ma, e dhe fujma shenjë ka thonë, ai të shkire e on bekume, ai e on për mu vish. Ta në e, a fi ma se on kishit vish me qit, ku do, vish me qit, edhe s'ko, s'ko, s'ko. Ka gëzash të obrana e, obrana e. Si pas fjallë, si shto të fjallë, a kështë me rëndinë. Armatini, armatini. Dhe dhe pra të apostë të një? Laj, a kishi vish u të duma dërë që to, ta në e, tik, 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 vishum shtile, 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 të mshtile, shumara vala, tiri, tiri. Po ca dhe ata në në gëzima, shenë dhish këtëm, stop, del, edhe qëri dhja, vishka, jasht, jasht, në. Aleluja! Ua! Ty është verifikim, në shlajë të përëndi. Fire! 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 Dhe se po bjen, po. Aleluja! Aleluja, unë duha, mua, edhe unë duha ta them, mua, lavdia i qëpë Zotit, është i kojë njësi që shkruar të i depra të apostrëve. E nazën, e kam po mesojën, o andër më kalë qitë, o ati e nazën, a dinë se bukur e nazën, e kam falë të piski tonë, e shkam për. E nazën e fjesën. Marinela është rritur në Kroaci, dhe ajo tani në përmjet kishës tonë ka filluar të mësoj Shqipën, se se në fillim nuk fliste asë një fjallë. Po tani, lavdia i qovë Zotit, qikojeni pak se sa mirë kam suar Shqipë, lavdia i qovë Zotit, edhe kjo kishë, jo vetëm që po qonë Zotin gjithandej, po jo qonë dhe gjuhët njerëzme. Shumë ka mund, nësë kam ditë, vishë ku da kam po me sashe. Po se kena ditë, po Zotin nuk e di, alketa, gjyshe ka siguru, onë e më shku, po thatë, kom posa dhe në qepë, po. Po, në tre, po pak, një qikë roza, kina më posa petë, ku kur ka më shkuaj, atritin mui. Ok, se ti kur e ki, po thatë, në konferencen tjetër.
Konferencën tjetër, akoma nuk e dim sepse do jemi në Gjermani. Hajdeni në Gjermani në datën 1 deri në datën 3 do jemi tek pastor Georg në një konferencë. Po, që planifikoni në datën 1 deri në datën 3 mars, ne do ta kemi konferencën tjetër, do të jemi tek pastor Georgi në Gjermani. Na kjo është në Stuttgart, në Fildegrasse, do t'ja unis ta ma në vëndin, do më ta. Bashk, do vini. Lavdia i qovë zotit, patën a tregoj pak Roza, kur erdi si e përjetovi. Marinela, unë të bekoj ty njërë Marinela, ta bekojnë qik Marinelën, që është bërë ka që bukur, i ka ardhën zotit një shkëlqim, dhe unë lutem për ty Marinela në emrin e Jezusit. Gjaku i Krishtit të të mbuloj tani. Amen. Në emrin e Jezusit, lavdia e Zotit tani. Amen. Në emrin e Jezusit, lavdia e Zotit të të pres tani në ty. Komplet, në emrin e Jezusit, lavdia e Zotit të të mbuloj. Lavdia e Zotit në zëmrën tënde, lavdia e Zotit në mendjen tënde, lavdia e Zotit në trupin tënd në emrin e Jezusit. Dhe unë lutem në emrin e Jezus Krishtit, që Perëndia të të sjellë njeriun e jetës, edhe ti të martohesh, ti jesh e bekuar në emrin e Jezusit, dhe Zoti të të sjellë atë njeri që ai e ka përgatitur sipas zemrës së tij, sepse ai ta ka premtuar që në një kohë rekord do të martohesh dhe do të jesh e bekuar dhe do t'i shërbesh Zotit me burrin tënd, sepse Zoti të ka zgjedhur ti shërbesh Perëndis. Zoti të ka zgjedhur ti shërbesh dhe ti jesh një enë e vajosur dhe plot me shpirtin e shenjtë për ti shërbyer Perëndis. Në emrin e Jezus Krishtit, unë të mbuloj tani me gjakun e Krishtit dhe them Zot, faleminderit për vajosjen tënde, faleminderit për bekimin tënd, faleminderit për mbrojtjen tënde, faleminderit për zjarrin tënd Zot, dhe unë deklaroj foja e Jezus namën. Foja në emrin e Jezus Krishtit. Foja në emrin e Jezus Krishtit. Foja në emrin e Jezus Krishtit. Dhe të rrethoj me sjarin e Zotit. Ti jesh e mbrojtur, e bekuar në çdo qelizë të trupit tan dhe në të gjithë jetën tënde. Në emrin e Jezusit. Amen. Edhe ke marrë dhe në ndarësëm edhe ti ke më nuk onuar. Amen. Amen. E quat juve janë, po, se kështu më kanë thënë dhe një dy të tjerë që do të ftoj në dasëm, e s'më kanë ftuar fare pas ta. Jo, ka dëshem, kja punë s'ka dëshem, kur. Do të ambash fjallën, Marinela, e dëgjove, më thënë, dasëmën tënde, Zoti do të bekoj unë. Ok? Amen. Ata që kanë bekuar unë, Zoti i ka lënë t'jenë të bekuar me fëmijë, direkt kanë ngelur shtatë zan, direkt kanë qenë të bekuar, ty ka bekuar. Me dy binet. Po, amen, amen. Kanë bekuar Gentën, edhe Malvinën dhe Eriseldin. Dhe Zoti direkt që muajin e dytë i ka bekuar me fëmijë, me shtatë zani, me bekime, edhe i ka mbuluar gjithandej të mbrojtur e të bekuar. Prandaj, më lejo të të bekoj se Zoti më ka zgjedhur që të jem bekim. Kështu që mbaj fjalën. Mirë se që do martohesh shumë shpejt, është e sigurt, por mbaj fjalën. Edhe të ka zgjedhë Zoti për fillimit më kon bekimin. Amen, amen. Marinela, do ta mbash fjalën. Si jo. Ta të... Po që është dërgja të rrisë. Zështë dhe që në... Da. Po, to i vichet tako. Vichet tako. Dhe unë du. Po, pra. Ok, atër që du të talen. Në dasmën të ndër do vi të abekoj unë me Julianin. Po, po, du, po, që shio. Do vi me bërin ti. Po, ti e pora je, ti e pora në list. Amen, amen. E unë deklaroj në një kohë. Po rekord, martesa jote do të marrë drejti. Jo, shën budal. Ma të ndonë të torë se të bënd, ja, amen. Amen. Ok, Marinela, jetë janë një qikë ta një rozës të nga tregoj si e përjetovi konferenca. Ok, ta ban një dhe tjetër? A do një dhe tjetër? Ok. Atër Zoti ju bekov? Zoti ju bekov. Sepse e shpër që ke njerës aty. Drejt, kushon këtë lajk. E derdhëm, e derdhëm, da vine Zotit.
Amen. Lavdine Zotit mbi çdo njeri, vëlla e motra që janë Amen. Ti derdhëm palimit, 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 palimit. Amen. Haleluja. Haleluja. Lavdia i qof Zotit. Pra te kjo konferencë si ta Roza, sa u fut, ishte zjarri kaq i madh i lavdisë së Zotit. Lavdia e Zotit ishte shumë shumë prezent. Edhe ajo sa u fut edhe una vetëm sa e vura një çik dorën, vetëm sa e vura pak sepse ajo shpërtheu në wow, wow, dhe zjarri nuk është shuar, edhe Zoti donte që Roza të vinte në dhomën time sepse nuk kishte dhomë ku të flinte, edhe asaj ishte prishur makina, që sepse Iliku donte që ajo mos vinte në konferencë, por Zoti donte që ajo të vinte. Dhe kështu Eli me pastor Ardin, varti pastor Ardi e mori Rozën atje ku ishte në ku kishte ngecur dhe e solli në konferencë. Dhe kështu ajo mendovi që do të flinte aty atë natë dhe ne s'kishte vend, ishte gjithë resorti lavdi Zotit super i bekuar, ishte gjithë i rezervuar dhe atëherë uni thash, "Okej, okay, eja të flesh në dhomën time." Do flem bashkë thash të dyja. Tash me që jesh vetëm dhoma ime, do në flem bashk. Kështu që ajo erdi, unë sa u shtriva në krevat, si u temi kështu, cak me njerë, isha shumë e lodhur, por Roza ishte zjarë. Zjarë, ajo nuk ka ndaluar, së që një zjarë, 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 vetëm këtë thoshte, foja, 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 foja do të thot në gjermanisht zjarë. Dhe ajo thoshte vetëm, foja, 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 zjarë, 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 vetëm këte. Edhe pastaj unë i thash, pastaj e merdi, thash, okej, okay, dhe zotë, për vërtet unë jam e lodhur, po gjithë kjo vajosje, gjithë kjo zjarë, thash, unë do të coj njerëzit tani, njëri pas tjetëri të groza. Thash, Roza, lutu s'pari për mua, u lutë Roza për mua. Pastaj i thash, zotë, më udhishti, ti mi jep emrat, dhe unë do t'ja jap Rozës, edhe bashkë do të lutemi. Kështu që mua thjesht më vinin emra, dhe nuk i mbaj mend tani po, të gjithë po thuaj se ju cova në lutje, e më vinte në mendje, i thosha, oke, okay, lutu për motër Sherifet, lutu për Elin, lutu për Anën, lutu për Margaritën, lutu për atë që kishte që është i smurë nuk flet, lutu, dhe ma çdo që më vinte vetë, i thosha, lutu, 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 ajo nuk ka pushuar, deri në orën 11 të darkës, kur vjen, kush, a i buri që kishte makinën, se e kse marrë me qera, dhe më thot, Alketa, unë do ikë tani, thash, unë do ikë, ok, më thën, thash, ok, shiko, thash, Roza, që ti erdhe këtu, ishte thjesht sepse Zoti thoshte unë dua t'ju jap dhe një vajosje speciale, jo vetëm ty, Roza, po e gjitha tyre që ishin ose s'ishin në këtë konferencë, por që kishin nevoj për një prekje. Dhe prandaj thash, Zoti nuk arron asnjë. Ne ndoshta arruam do njerë në konferencë, ndoshta do njerë i t'ingeli qefi, ndoshta pas t'indonje qef mbetje. Dhe unë duat ju temë më falni, nëse dikujt i ka ngelur qefi, nëse ndonjë tha o, nuk më vuri në këtë detyr, nuk më thirri në kjo detyr, ndoshta ata që jam thirru për shërbes dhe Zoti punovi në një mënyrë tjetër, dhe ndoshta i ndjerë i ofenduar që pse s'më përdori këtu, pse s'më mori thirri këtu, unë të kërkoj falje, por ishte çdo gjë në autoritetin e Perëndis dhe unë nuk mund të kontrolloja më të shikoja kush i ngelet qefi, kujt nuk i ngelet, kë duhet të thërras këtu, kë duhet të mos ta thërras. Më thënë, çdo gjë që rodhi, rodhi si pas frymës. Dhe prandaj, nëse të ka ngelur qefi, ndoshta të ka ngelur qefi, sepse prisje diçka më shumë nga mua, të lutem më falë dhe kthej sytë edhe njerë tek Perëndia, sepse unë jam një njeri, nga njerëzit gjithmonë do na ngelet qefi, gjithmonë do të kemi qef mbetje. Por nga Jezus Krishti nuk kemi asnjëherë qef mbetje. Prandaj vërtet me gjithë zëmër ja u them, kujdoje që i ka ngelur qefi në këtë konferencë nga mua, po ju them shkoni tek Zoti sepse ai ta mbush zëmërën plot. Zoti nuk bën gabime, ndoshta un kam bër gabime dhe do vazhdoj të bëj. Gjithmonë do gaboj, sepse un jam njeri, për të vetë me nërësue sepse jam njeri. Asë njeri nuk mund të cojë dhe të thotë, unë nuk gaboj me. Unë jetoj në lavdin e Perëndis dhe 100% do t'jem si Jezusi. Ne jemi duke punuar për të qëndruar në lavdin e Perëndis. Por gjithmonë do të gabojmë.
do të kthehemi përsëri për të qëndruar në lavdin e Perëndis. Por përsëri do të gaboj. Prandaj të dashur, nga zemra ja u them, nëse ju ka ngelur qefi diçka me mua, kishtit në një pritshmëri më shumë prej meje në këtë konferencë. Po ja u them, shkonit e Zoti, sepse ai mund t'ja u plotsoj të gjitha pritshmërit. Jam, unë nuk kam gabuar me vetë dije. Do më thënë, çdo gjë që bëra në këtë konferencë, nuk e quaj gabim me vetë dije, sepse asnjë gjë nuk ka bërë me vetë dije. E kuptoni, unë thjesht jam dorëzuar Zotit dhe e kam lënë Zotin të rjedhë. Dhe ju e patë shumë mirë, sepse kur Zoti vjen me prezencën e tij, ishte momenti kur pastori thamë deklaroi lavdin e Zotit të marri tani këtu vend. Dhe tha lejojeni lavdin e Zotit të bjerë mbi ju. Dhe në atë moment, unë nuk e vura re fare se si pastori thjesht kishte marrë çantën, grupin e tij dhe ai kishte ikur nga salla. Mendojeni deri unë nuk e vura re fare që ai kishte dalë nga salla. Absolutisht. Më thënë, unë isha kaq në prezencën e Zotit, unë isha e ullur atje në podiumi dhe e, thjesht e ndjeja prezencën e Zotit që u bë si një pesh mbi duart e mia. U bë një pesh. Përësysh kur ti mban një pesh në duart e tua. A? Ti e mban, po ishte një pesh e let, jo e rënd që të më rëndonte. Ishte një pesh e let dhe unë e ndjeja atë pesh në dorën time. Dhe unë thjesht u fokusova tek pesha, u fokusova tek lavdia e Zotit dhe thjesht unë u çova dhe nuk e dija që si ishte pastori në sallë. Unë mendova gjithmonë që pastori është në sallë, ai vepron në punën e tij dhe unë thjesht ndjeva në frymë të deklaroj lavdin e Zotit mbi gjithë këmbë. Dhe kështu unë u çova dhe vura thash lavdia e Zotit. Vetëm këtë kam thënë mbi njerëzit. Lavdia e Zotit dhe të gjithë njerëzit i prekte fryma, rëzoheshin në shesh dhe frymrat demonstroheshin, demonët demonstroheshin. Të më thënë, dhimbja e njerëzve largohej, disa njerëz kishin një dhimbje të madhe në zëmër. Dhe unë ndjeja se si lavdia e Zotit merrte vend tek njerëzit dhe dhimbja largohej. Automatikisht, thjesht, kur deklaroja lavdin e Zotit. Dhe, ka qëtu me arruam kohën sa ne harruam dhe për pagëzimet. Ne arruam që kishim kohën e pagëzimeve dhe prandaj u kërkoj falje të gjitha atyre që kishin ardhur për pagëzime. Dhe unë nuk dhash asnjë njoftim që zbejmë pagëzime, bëjmë pagëzime, me thënë sepse mori fryma kontrollin dhe absolutisht nuk kisha asnjë mendje tjetër përveç se të lija Zotin të rrithte nëpërmjet meje. Vetëm ky ishte qëllimi im, të lejoja Zotin asnjë pengesë mos të vija. Edhe ndonjë që më ka folur edhe më ka thënë që sepse për shkakun dikush kishte ardhur dhe më tha që dua të lutesh special për mua dhe të dashur, po e u them që unë nuk e pash më ku ishte. Më thënë, ndoshta ka ikur, ndoshta dhe i kërkoj falje, por unë nuk mundesha të... E vetëm ajo që thot motër Sherife që nuk ishim live. Dhe gjithë ajo ka qenë, do më thënë, ndoshta dhe gjëja me fuqishme e konferences. Ka qenë këj moment, kur të pak të 30-20 vetat, nuk e disa ishim, që ishim të gjithë në shesh, të gjithë në lavdin e Zotit. Dhe ishte mbaruar bateria dhe askush nuk u kujdes që të vazhdon të live-i. Edhe nuk kemi dhe asnjë filmim për këta, por kemi dhe dëshmin e Perëndis. Kemi zëmrat tuaja që e dini që e përjetuat këtë gjë, dhe unë që e përjetova këtë gjë. Se si e ndjeja vërtet se si vetëm rritë gjithë shka. Vetëm rritë. Kjo dritë, kjo, si mund të thejtë, kjo vajosi e Perëndis, kjo lavdi e Perëndis, ishte kaq e fuqishme në darkë, ku unë ushtriva të fle, ku Zoti vetëm punonte me mua.
Edhe thash që Zoti më tregovi vizionin e Shqiponjës, që ka ardhur koha që bijtë e Perëndis duhet të mësojnë si të qëndrojnë në lartinë e Zotit. Duhet të heqim fokusin nga gjërat materiale. Duhet të heqim fokusin nga gjërat që ju nevojite në këtë mish, në këtë tokë. Sepse vetëm duke qëndruar në lavdinë e Zotit, gjithçka vjen automatikisht. Zoti Jezusi thot gjithçka e imja është tuaja. Pra, por si vetëm kur ne jemi një në Jezusin, atëherë kemi gjithçka të Jezusit është tona. Pra, ai ta u krye. Çdo gjë është e mundur për ne. E vetmja gjë që ne na duhet, të qëndrojmë në lavdinë e Zotit, në prezencën e Zotit, çdo ditë të kërkojmë Zotin, dhe të jemi ato shqiponjat e zgjuara. Gjithmonë do të kemi luftra. Gjithmonë do të kemi situata që kërkojnë të na rrëzojnë, situata që kërkojnë të na vjedhin paqen, situata që armiku i përdor për të na hequr, për të na vjedhur, për të na larguar nga prezenca e Zotit. Por luma i që është një shqiponje zgjuar dhe që nuk e lejon korbin ta çokasi në kokë dhe ulet në nivelin e korbit dhe thot hajtë të diskutoj me korbin, hajtë të diskutoj dhe t'i zgjedhin gjërat, hajtë të diskutoj me djallin dhe t'i zgjedh gjërat. Luma i që thot lufta i përket Perëndis, sepse dhe fitoria i përket Perëndis, lavdia i përket përket Zotit. Prandaj do të hyjë në lavdinë e Zotit. Do të adhurojë Zotin. Dhe sapo të ngjitesh në nivelin e lavdisë së Zotit. Dhe lavdia e Zotit thot, bekoni ata që ju mallkojnë. Bekoni ata që ju kundërshtojnë. Bekoni ata që ju padisin. Sapo ti futesh në lavdinë e Zotit, çfarë do të thotë të futesh në lavdinë e Zotit? Të futesh në lavdinë e Zotit, do të thotë jetoj si pas fjallës së Perëndis. Nëse armiku vjen dhe të cuket, armiku mund të përdori motrën tënde, vllajin tënd, mund të përdori nenën tënde, mund të përdori burrin tënd. Por shumë unë edha me maman dje, sot që në mëngjes unë krit mamaja ime, edhe më tha, tur të kesh më i vajzë. Zotit të ka dhenë gjithë këtë vit, edhe e ke rëmuj dy njën, rëmuj për jashta, rëmuj brenda. Pra, çfarë më takon të mua? Të mërzitesh, sa? E të thosha, po ti më që, por më ngrita në lavdinë e Zotit. Tash lavdi Zotit që erdhe ti mama, se tani do vesh në vit e gjithë shpinë ti. Vere në vit për jashta njerë, ma bëj dzitë për jashta. Pastaj mërë brenda, e ma bëj dzitë brenda. Mamaja ime është gritur që në 7 mëngjesit, binte e shi, tare që po bje shi me, ka filluar, pastron për jashta, tani gjithë ditën edhe nesër ka pun për jashta. Do ta pastroj mamaja ime. Pas nesër i veterada brenda, tani unë do shpunoj live, do knaqem, ajo që asaj që nuk i pëlqen rëmuja, më po leta reguloj. E ta regulloj, moj, lavdi Zotit, pra të dashur. Nëse unë ulesha, e thosha, o bobo, këte më pua kështu, pa, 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 që bëja unë? Më përshqe Terezia, edhe asaja bëja të pa këndshme të rinë të këtu, edhe vetë më beshe, o bobo, kur do i kitani? Jo të dashur, lavdi Zotit, ne jemi tiru të ngrihemi në lavdin e Zotit. Edhe unë thash, lafti Zotit që erdhe ma se undajt mora ekstra për këtë punë të mora. Që ti të më pastro shpinë për jashta e brënda e ti sjellësh gjërat në rregull si që është më e mira dhe si që të pëlqen ti. Ja, lafti Zotit po punon për bukurin, po ti isha futur në sherr, as punës më beshin, as një gjë, edhe sherr i sherr. Të dashur motra dhe vëllezër, futuni në laftin e Zotit. Kërkoni prezencën e Zotit. Soj një zemrën të ndë në tuaj në Zotit, edhe kur ka situata që shefi jotë të nuk të pëlqenë qëfar ka tanë për ty, kur prindi jotë nuk të pëlqenë qëfar thotë për ty, kur burri jotë nuk të pëlqenë qëfar thotë për ty, futu në prezencë.
prezencën e Zotit. Thaj Zot, unë i bekoj. I bekoj sepse unë jam thirrur për të bekuar. Unë i bekoj sepse jam thirrur për të bekuar. E nëse nuk u pëlqen ndonjë gjë, unë nuk sqaroj asnjë gjë. Zoti ai që i sqaron, sqaroj ti. Ti ke rrugën tënde, mënyrën tënde. Ajo që unë dua, të qëndroj në prezencën tënde dhe mos ta humbas paqen për asnjë gjë. Amen. Pra mos të humni paqen, jetoni në prezencën e Perëndis. Më tha burim, unë isha shumë kundër për një dush që kemi montuar, kur kam ikur unë ai paska. Sa i riki unë, burim, ndryshon një gjë në shtëpi. Kur jam unë, asgjë s'ka. Kur jam unë, asgjë. Tani që erdha, ika unë në Shqipëri. Burim, kishte bler një dush të ri. Kishte vënë ca një dush. Ai dush i parë që ne kishim, ishte një dush që nuk dukeshin, nuk dukeshe njeriu që laj, dhe plus kësaj nuk dukeshe ato pikat e kalkut. Kalku nuk rinte, nuk qëndronte, nuk dukeshe. Qëndronte ai sa donte, po nuk dukeshe. Edhe as më prishte punic mua. Tani burrim e kishte hequr atë, kishte vënë një xham që gruaja e tij të pastroj, domethënë, që ta pastroj kalku. Sa u futa unë në dush, erdhi burrim me vrap edhe ta. Pra grua, shikoj se çfarë dushi të mirë kam bërë. A të pëlqen? Aman tani, ta. Tani, sa herë që lahesh, pas dushi, ja ku ta shikoni çik, më kishte vënë një pe xhami, e kishte bërë ekstra, e kishte bler një që merra të ujrat e xhamit. Ma kishte vënë tek dushi, kishte vënë ekstra një gjë që mbaj që ndron ajo gjë atje. Edhe më tha, sa herë që mbaron salari, gruaja e dashur, ja ku ta kanë vënë këtë, që ti do t'i shkosh e do ta lash. Okej. Okay, si të duket? Tani më erdhi një inat nga brenda, edhe tash ti them, unë nuk e pastroj këtë. Unë mirë kisha atë të parë, edhe as më shikoja, as të shikoja, as kalku nuk duke i laj, kusht të donte, s'duke që asgjë. Ti vete ke be, vetë ti ta pastrosh. Sa u mata ta tosha? Tash, oh, lavdia e Zotit në mua. Lavdia e Zotit në mua. Unë grijem në Zotin, edhe çfarë thot Zoti? Thuaj të mirë. Çfarë thot Zoti? Thuaj bekimin. Tash, okay, burri dashur, lavdi Zotit, i thash se ke bërë shumë mirë. Edhe më vite për të qeshur sepse ishte e kundërta e asaj që ndjeja. Ndjeva një inat të papar, vërtet një inat, që kishte vënë xham mor xham. Do ti asaj duhet i rrish me leckë në dorë se bën ato e dini ju xhami si bëhet. Edhe i thash, lavdi Zotit, që ti e ke vënë tani kështu. Ti ma pas ke vënë këtu, ja unë po e bëj në syrin tënë. Barova së bari dushin, i skova asaj, edhe më vite për të qeshur me veten time, ta shalketa, kur të vishë të lahesh, me ndoje mirë, që pas dushit, ke punë. Dhe lau prap asaj të dëshive, ti punon, pastron, xhamin. Do dëshish, të do lajmë prap, pastroj prap, lau prap. Edhe dhe isa të dalë shtë punke. Pra të dashur, po qëfar nëse do t'i thosha që, që e ke bërë këta? Shere, po të ashtë pëngrim nivelin e Zotit, që ato taj? Shkoj këtë, ja shkova, edhe më pyeti, ka si të du? Juliane tash, ka që mirë sa s'ka. Sa lajem, unë i shkoj këtë, dërsi, shplajem dhe njerë, bende ca pika tjera, i shkoj prap, po më duket që e ke bërë shumë. Edhe i më thamua, qa ishte kjo ankes? Jo i thash asë një ankes, e ke bërë super. Dhe sa e që unë lajem i thashun, mos futet njeri tjetër këtu, se më përpara lajeshe dikush se s'dukeshe. Tani, është një dush, një banjë gjitha, vetëm për atë që lahet. E ke bërë super yll. U qetësua Juliani, më tha, wow, e disa në merak ishte, se thash kur ta shikoj keta, do filloj, se e ke bler xham, si kur ma kishte lexuar mo qa do thosha. Si kur ma kishte lexuar qa do thosha. Tha, me unë ta me zi po prisja, sa kur të vi keta qa do thot, se e ke bler xham, më pas ke hapur pull, edhe nuk e bej. Këto të treja, do t'i që unë direkt këto të treja i mendova. Po qëfar gëra? Lavdia i qovë Zotit, unë asë nga këto nuk thash. Lavdia i qovë Zotit. A mi kishte menduar këto të treja. Më tha mua, unë vetëm këta po mendoja, sa të vjet i thoshe. Por,
kur ne ngrihemi në lavdinë e Zotit, na s'ka shans i ligu për të fituar. S'ka shans të na futi sherre, konflikte dhe kur të ashtë të kundështë, çfarë u bë? Kisha një burr shumë të lumtur, që u gëzuar shumë, isha dhe vete kënaqur, thash lavdi Zotit, nuk e prisha ditën. Lavdi Zotit, që unë qëndrova në lavdinë e Zotit, nuk e prisha ditën. Po të kisha thënë ato që unë ndjeva, ato që mendova, ato që priste burri im, ishte prishur dita sot. Ishte shkuar dita ime sot, katastrofë. Por lavdi Zotit, një burri kënaqur, unë e kënaqur, gjithë të kënaqja dhe mamaja ime e kënaqur, ajo po punon tani lavdi Zotit tër ditën e ditës derisa ti mbaroj ato, ka dy ditë puna ndër për jashta. Më tha, pulat nuk ti dua kështu. O borri nuk ta dua kështu katastrofë. Këtu dua lule. Më tha, këtu unë nuk dua të ule e të shikoj pulat e tua kur unë rritë të pi kafen këtu. Nuk e dua kështu. Dua të dalim bashk, dua të më blesh vazo këtu e ti mbush me lule. Që kur të ulem të shikoj lulet dhe jo pulat. Thashtun ma, të shikoj, tani më premto. Po së më turi të shikoj, më premto mua këtu që do më blesh vazo e do t'i bejmë bashk këtu. Okej, tash do t'i blej vazot e do t'i bej si do ti. Vetëm t'i bej, thashtun, të ajte u pa puna, po t'i siguroj gjitha. Pra, lapti Zotit më, lerin më njerëzit të punojnë, lerin më njerëzit të ngrien, lerin më njerëzit, thjesht qëndroni në paqen e Perëndisë, qëndroni në lavdinë e Zotit, sepse ne duam t'i bëjmë gjitha dhe duam të kundërshtojmë. I ligu thot kundërshtoj, i ligu thot që si të tha kështu. Prandaj, kjo ishte dhe kuptimi i gjitha saj që unë thash par dje. Ne të qëndrojmë në lavdinë e Zotit. Dhe kur jemi në lavdinë e Zotit, asgjë nuk na vret, asgjë nuk na lëndon, asgjë nuk e marrim si luftë. Por edhe kur ndonjë bën gabim, themi, ej, unë e njoh mamën time, unë e njoh motrën time. Ndoshta unë e keq kuptova, ose ndoshta ajo nuk e tha me këtë kuptim. Kështu që unë nuk thuem tani të marr sëpatën për të goditur motrën time, sepse ndoshta bëri një gabim, ose ndoshta e keq kuptova unë. Jo të dashur, ne ngrihemi në lavdinë e Zotit, se me Zot, çfarë thot fjala jote? Bekoni. Çfarë thot fjala jote? Falni. Çfarë thot fjala jote? Qëndroni në dashurinë e njëri tjetrit. Luma i që qëndron në dashuri. Luma i që qëndron në dashuri. Po e gjithë stande, unë do të qëndroj në dashurinë e Zotit. Unë do të qëndroj në lavdinë e Zotit. Unë do të qëndroj në lavdinë e Zotit. Irisa thot, burri im më tradhton dhe do më thënë, motër unë do të lutem për ty. Do të lutemi tani? Amen. Unitetin ne na duhet të gjithëve të dashur, unitet burr me grua, uniteti me fëmijët, uniteti në kish, uniteti me njëri tjetrin, për të prishur gjërat bëhen shumë shpejt. Luma i që është për unitetin dhe ndërton gjërat, bashkon gjërat. E dini, unë kam vëre që i ligu zgjedh gjithmonë kur kërkon të largoj ty nga lavdia e Zotit, kur kërkon të vjedhë bekimet që ai të ka dhënë. Me një të krishterë vepron, shikon një njëri që hiqet si krishterë, që ti e shikon në kish, që dhe punon në kish, dhe vjen me kaq ëmbëlsim jetën tënde. Vjen me kaq ëmbëlsim. Dhe pastaj avash fillon fut helm kundër pastorit. Fillon të fut helm kundër gjithë kishës. Me shumë stile bën këtë gjë. Të dëgjon, të analizon, fillon të hedh një pikë helm. Derisa avash e helmon komplet zemrën tënde dhe ti ngrihesh kundër pastorit, ngrihesh kundër drejtuesve, ngrihesh kundër njerëzve thua nuk i pranoj këta si drejtues, nuk janë drejtuesit e mi, un kam punën time, un kam jetën time, un kam këtë time. Dhe kështu i ligu avash të ndan thot bëj gjërat e tua. Largohu komplet nga kjo kish. Dhe ti largohesh. Atëherë i ligu vjen, si që thuet me Shqiponjen, në fillim vjen vetëm një rra
grabă një korp, dhe sa po t'i zbret në nivelin posht, vin 10 të tjerë, dhe shkatrojnë këtë njëri komplet. Unë duam e gjithë zemër t'ju them, nëse ke keq kuptuar diçka, nëse jeni një konflikt, shkoni në falje. Shkoni në falje. Nëse dikush ka helmuar mendjen tënde, unë lutem për kthjellësi sot. Unë lutem sot për lavdin e Zotit në mendjen tënde, në zemrën tënde, në trupin tënde, në shtëpin tënde, në familjen tënde. E laj gjithë shtëpin tënde me gjakun e Krishtit. Dhe çdo gjë që ka mbjelli ligu, të largohet sot. Çdo kungu që ka ardhur në shtëpin tënde, dhe ka ardhur si një farë, vetëm si një farë kungulli, dhe ti e ke lejuar dhe ke thënë, ok, ka nevoj, ky kungull të mbillet vetëm pak ditë në shtëpinë time. Por ky kungulli ka hapur gjethet, i ka hapur dhe ka marrë gjithçka në kontroll, në emrin e Jezus Krishtit, le të pritet sot. Le të pritet sot në emrin e Jezusit. Edhe të skulet me rrenjë. Çdo frymë hidhërimi. Çdo frymë urrejtje. Çdo frymë që është futur për të larguar ty nga prania e Perëndis, të largohet sot prej teje dhe familjes tënde. Në emrin e Jezusit. Unë lutem që në shtëpinë tënde dhe në jetën tënde të rikthehet lavdia e Zotit. Ti je zgjedhur prej Perëndis. Perëndia të ka zgjedhur ty. Prandaj mos lejoni. Mos lejoni askënd që u largojë nga prezenca e Perëndis. Mos lejoni askënd që u mbjelli helm në zemrat tuaja për drejtuesit tuaj. Mos lejoni askënd të mbjellë në ju frymën e rebelimit. Shikoni njerëzit që ju flasin. Ata që ju flasin, ndoshta nuk kanë qenë kur të ngulur në një kishë. Nuk kanë qenë kur, nuk ka dhenë kur fruta në një kishë. Prandaj, qëndroni në kisha tuaja. Qëndroni kur rjetë bekimi. Mos u bëni prej njerëzve, por qëndroni në lavdin e Zotit. Haleluja. Kjo është dëshira ime dhe lutja ime. Futuni në vendin shumë të shenjtë. Futuni ku është lavdia e Zotit. Jetoni në lavdin e Zotit. Dhe ju do ta shikoni që paqja e Perëndis merr vend në shpirtin tuaj, në mendjet tuaja, edhe në trupa tuaj. Ku ka konflikte, ka sëmundje. Ku ka konflikte, është vepër satanit. Prandaj të dashur, edhe nëse keni keq kuptime me dikmotrat dhe vëllezrit tuaj në besim, lavdis Zotit, Perëndia ka dhënë telefona. Mos e mbaj zëmërën tënde dhe shkruaj çak, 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 çak. Nëse ke një konflikt, telefono. Fol me ze gjera. Edhe tu e qonë që kështu, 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 e ka menduar unë, si me ndonë ti. Pra, mos lejoni konflikte të pas qarruara në zëmërat tuaja. Qarimi është goj me goj, fjal me fjal. Ok? Edhe që sori një zëmërat tuaja. Dhe unë duat sot, i qësoj të Galatas. Po në ratë të parë lutem për këtë motër, që sot ju lutem lutuni për mua, sepse më trafton burri. Pra si me ndoni ju, trafja është nga Zoti? Si me ndoni ju? Trafja nuk është nga Perëndia.
Praktia është kur ne i kemi dorësuar mishin ton komplet të ligut. Dhe është i ligut që komandon ndjenjat tona. Praktia është një shpirt satanik. Nuk është një mendim. Shumë njerëz mendojnë që traktia është një mendim. Traktia është një frym. Është një frym që ka marr kontroll tek një njeri dhe e komandon atë. E komandon dhe ja bën gruan e tij, ja bën që se duron dot, se shikon dot dhe i bën gjithmonë kaq të bukura gratë e tjera. Bile dhe më e shëmtuara jashtë portës së shtëpisë është më e bukur se gruaja e tij. Kështu është dhe për gratë që trastojnë. Pra është një frymë dhe ka nevojë për çlirim. Ka nevojë për çlirim. Dhe unë lutem sot për burrin e motrës tonë. Në emrin e Jezus Krishtit. Këto shpirtra satanik ka filluar thjesht nga një ndjenjë. Thjesht shikon në telefon do një vajzë tjetër lakuriq, shikon do një film porno, shikon dhe kështu i ligu kur ajo që u thash par dje, kur ne nuk marrim kontroll direkt mbi mishin ton, ato bëhen frymra. Okej? Okay? Dhe ai nuk ka marr kontroll direkt mbi mishin e tij. Dhe nga një thjesht dëshirë është bërë një frymë. Prandaj në emrin e Jezus Krishtit nuk ka një vllazh shkruan dhe thot janë femrat që ta prishin mendje. Nuk është e vërtet. Është burri që do. Nëse ti nuk do, mund të bëj çfarë të doj gruaja e botës, nuk mund të bëj asgjë. Unë nuk do të pranoja kur nëse burri im do më thoshte që ajo më provokoj, ajo ishte provokuse. Unë abitem dhe për gratë që thonë që vjen grajnë gratë e botës, edhe telefonojnë gratë e botës tonë, ti e fajtore që më trafton burri, pa, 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 pa. Të dashra e vërtet është komplet ndryshe. Nuk është fajtore gruaja e botës. Fajtore është burri jot. Unë nuk dua të shkoj në vulgaritet, edhe të them fjalë vulgare, por nëse burri jot nuk do, asgjë nuk bëhet. Ti e ke burri në krevat dhe nëse burri jot nuk do, ti du për pjetë ti, bëj qatë duash, që je gruaja e ti, jo më tjetër. Pra të dashura, e vërteta është komplet ndryshe. E vërteta është, është burri që i bën gjërat. Është burri. E shikoj që në TikTok tani të gjithë burrat u nxehën, thonë jo, gruaja është provokuese, gruaja i ka fal, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Dhe ju mund të nxeheni, ju mund të thoni çfarë të doni, ju mund të thoni që e ka fajin gruaja, gruaja më provokovi, gruaja më bëri, nuk është e vërtet. Unë po e them përsëri, nëse burrat nuk duan, asgjë nuk vet. Pra, janë burra që e lejojnë këto frymë tradhtie që të veprojnë në përmjet tyre për të tradhtuar. Prandaj, në emrin e Jezus Krishtit, unë lutem sot, që çdo frymë tradhtie të largohet sot nga burri jot. Edhe të largohet sot nga ju burrat. Çdo shpirt tradhtie. E dini ju që shpirtrat e tradhtisë futen dhe me magji? Shumë njerëz bëjnë magji dhe ekstra për të ndarë një çift dhe e bëjnë kastile për të shkatruar një çift, futin një shpirt tradhtie, e thrasin një shpirt tradhtie dhe e futin tek burri ose tek gruaja me qëllimin e vetëm për të shkatruar një martesë. Dhe kur një burr ose një grua nuk është i fortë në Zotin, nuk e ka Zotin, aty ku nuk është Zoti, firma veprojnë doni apo s'doni ju. Dhe ky shpirt magjie futet ekstra për të shkatruar një martesë. Ka njerëz që i ke xheloz nga ana e gruas. Edhe thot, ok, unë fut shpirtin e tradhtis tek gruaja. Edhe të tradhtoj burrin që të shkatrohet kjo martesë. Edhe vën paguaj një çmim që ky shpirt tradhtie të hyjë tek kjo grua. Dhe më një herë tek kjo grua fillon të bëhet burri i botës që ka pasur ndoshta shok deri dje,
i hapen syt dhe shikon një njeri tjetër, shikon sikur është më i mirë se burri, shikon sikur ky burri plotson gjithçka, ky burri është i ëmbël, ky burri thot gjërat që burri nuk ja ka thënë, po ja them unë, është një shpirt i futur nëpërmjet magjive. Kështu është dhe tek burri. Shumë njerëz nga zilia, nga xhelozia, futin një shpirt tradhtie tek burri. Dhe ky burr që e ka dashur kaq shumë gruan e tij, që është martuar me dashuri që e do gruan e tij. Me njëherë, i vjen përshti për gruan e ti, çdo gjë që bën gruaja i ngren nervat, dhe me njëherë, fillon dhe çdo grua që shikon, wow, nuk e mendon sa e zgjuar është kjo grua, për shkakun nëse janë kolegë, ua sa mirë e bën punën, si që shikon të deri dje. Jo, çdo mendim i ti, vërtitet, si do t'jetë kjo grua në krevat. Si do t'jetë marrëdhënia seksuale me këtë grua. Pra, çdo gjë fillon edhe tek mendja e këtij burri, nuk punon më të shikojë një grua si një person, por e vetmja gjë që shikon, si do të jetë kjo grua në krevat. Si do të çdo grua që shikon. Më thënë nuk ka dallim. Grua e madhe në mosh, e re në mosh, e shëndosh, e dobët, nuk ka dallim. Ky burr që është në efektin e shpirtit të magjisë për të tradhtuar, nuk ka dallimin. Thjesht kërshikon, e shikon vetëm lakuriq, e shikon vetëm si objekt seksi. Të njëjtën gjë edhe nga krat. Dhe kanë gjithmonë një mendje të pisët. I mendojnë njerëzit vetëm lakuriq. Sa i shikojnë, e vetëmja gjë, i mendojnë njerëzit lakuriq, i mendojnë njerëzit të përshtirë, dhe vetë njeri u thotë, ua, qajnë këto mendime që më vinë? Pra, well, them, është një shpirt magjie që është bërë për shkatërimin e martesës tënde. Ok? Por të dashur motra dhe vëllezër, në Krishtin ka çliri. Jezus Krishti është shkruar që është principata më e lartë tek Efesianët. Shikojeni pak se si është shkruar. Prita gjej tani. Atëherë, Efesianët 1, reshti 20 dhe 21 na tregon. Jezusin, Zoti e vuri gjithë fuqinë e ti, pra edhe një që nga reshti 19 do t'a lecoj. Unë lutem, oke, do t'a filloj që nga reshti 16. Më vjen kesh, po mos e lezosh që në kontekst në reshti 16. Kriselda, të përshëndes, Viola gjithashtu, motër Amdije gjithashtu, motër Fatiko të përshëndes, haleluja, lavdia i qof Zotit për të gjithë ju. Pra edhe një duhet t'a lecoj që nga reshti 16. Unë Pali, thot Pali, nuk pushoj se falenderuari për ju dhe duke ju kujtuar në lutjet e mia. Që Perëndia i Zotit ton Jezus Krisht, Ati Lavdis, t'ju jap juve frymën e diturisë dhe të zbulesës, haleluja, në njohurinë e ti dhe ta ndriçoj sytë e mendjes tuaj, që të dini cila është shpresa e thirrjes së ti dhe cilat janë pasurit e lavdisë të trashëgimisë së ti tek ne shenjtorët, pra tek ne. Tuaj vetes tënde, unë jam shenjtëruar në gjakun e Krishtit. Tuaj qik, unë jam shenjtëruar në gjakun e Krishtit, pra ti je shenjt. Tjetër, dhe të ndriçoj sytë e mendjes tuaj që ti je të adini cila është shpresa e thirrjes së ti dhe cilat janë pasuritë e lavdisë së trashëgimisë së ti për ne, shenjtorët, pra për ne. Dhe cila është madhështia e jashtëzakonshme e fuqisë të ti ndaj nesh, që besojmë si pas veprimit të forcës së fuqisë të ti, pra vetëm ndaj nesh, të cilën e vuri në veprim në Krishtin, duke e ringjallur prej së vdekurish. Amen. Dhe duke e vënd të ulej në të djathën e ti në vëndet qjelore. Dhe gjojnë tani, reshti 21. Përmbi çdo principat, pushtet, fuqit, zotëri, dhe çdo emër që përmendet jo vetëm në këtë epokë, por edhe në atë të ardhme.
Aleluia. Dhe vurit çdo gjë në këmbët e ti. Amen. Dhe ja dha për krye për mbi çdo gjë kisha. E cila është trupi ti, plotësia e ti, që mbush çdo gjë në të gjithë. Amen. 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 Pra fjala e Perëndis thot që Jezus Krishti është autoriteti më i lartë që mund të ekzistoj. Forca më e lartë që mund të ekzistoj. Që ati i është nënshtruar, pra Reshti 22, i është vend çdo gjë në këmbët e ti. Prandaj, dhe vetëm Jezus Krishti e ka autoritetin të çliroj nga çdo frymë, nga çdo shpirt satanik dhe nga çdo magji. Kur ne jemi në lavdinë e Zotit, magjit nuk kanë të drejtë të qëndrojnë. Okay? Kur ne jemi në prezencën e Perëndis, kur ne deklarojmë gjakun e Krishtit, atëherë çdo gjë tjetër duhet të largohet. Prandaj, unë lutem sot. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem kundër çdo frymë kurvërie në veçantë. Kundër çdo frymë kurvërie. E futur nëpërmjet magjive apo e futur nëpërmjet vetë njeriu që ka hapur dyert nëpërmjet mishit të tij. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo shpirt tradhtie të largohet tani. Çdo shpirt magjistari të largohet tani. Unë urdhëroj çdo shpirt uji, çdo grua uji, çdo grua sirene, çdo shpirt sirene të largohet tani prej jush, në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit. Çdo shpirt magjepse të largohet tani. Çdo gjë që ta bën burrin e botës, ta bën gruan e botës, më të bukur dhe më të mirë se sa familja jote, se sa gruaja jote, se sa burri jot, të largohet tani. Të sfuqizohet dhe të ndahet tani nga jeta jote. Në emrin e Jezusit, komplet çlirim tani. Le të thyet çdo magji e bërë mbi ty. Le të thyet çdo magji dhe çdo mallkim i thënë mbi ty. Le të digjet sot, ashtu si Roza thot, foja, zjarri Zotit. Le t'i djegi gjitha dhe le të hapen syt tani. Le të vi kthjellësi në mendjen tënde dhe le të kthjellohet jeta jote. Në emrin e Jezusit. Në emrin e Jezusit. Amen. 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 Kristina, në emrin e Jezusit. Çfarë do të thot mallkim dhe çfarë do të thot magji? Mallkim do të thot thjesht një fjalë mallkuese e thën me gojë. Vetëm me gojë. Kjo do të thot mallkim. Magji do të thot kur ti bashk me fjalën e mallkimit, ti bën dhe diçka me objekte. Për shembull, njerëzit që bëjnë magji, thonë një mallkim dhe marrin gjërat e tua për shembull dhe i lidhin ose i varrosin ose bëjnë diçka. Dhe kur njeriu është në Krishtin Jezus, pra, që të tregoj një sekret të fuqishëm. Nëse dikush për shumë bën diçka kundër meje, ta zëm se ka një rrobë time, dhe të do bëj magji me këto, do të varros ose kështu, çdo gjë që ata thonë në botën shpirtërore, kur unë i përkas Krishtit dhe unë e di që i përkas Krishtit, çdo gjë që ata kanë thënë dhe ata kanë bërë, jo më vonë se 40 ditë do ta kenë mbi kokat e tyre. Të njëjtën gjë, çdo gjë që ata thanë mbi mua. Pse? Sepse në botën shpirtërore, kur ti ke Jezus Krishtin, të gjitha magjit dhe mallkimet e bëra, pavarësisht se çfarë kanë marrë nga ana jote, pavarësisht se çfarë oferte mund të kenë bërë kundër teje, unë po ta
them, çdo gjë që ata do të thonë, mbi rrobat e tua, fotografinë tënde, çdo gjë që do të merren. Nëse do të bëjnë diçka, unë po ja them që Krishti Jezus është si një zjarr dhe Zoti thotë që kushdo që ka hapur një grop për ty do të bjerë vetë brenda. Pra, në botën shpirtërore, e vetëm një gjë që bëhet, kushdo që mallkon një birë të Perëndis, që e di me të vërtetë se ka shumë që janë thonë unë jam biri i Perëndis, por nuk e din se çfarë fuqia është në Krishtin Jezus. Por ama për atë që e di, shumë unë e di kush jam në Zotin Jezus. Unë e di këtë gjë. Dhe Zoti thot, unë luftoj për bijtë e mi. Çfarë do të thot kjo? Që çdo gjë që ti thua shumë për mua ose për dikë që i përket Krishtit Jezus dhe që e di kush është në Krishtin Jezus, çdo gjë që ti bën, si me mallkim, si me magji, çdo gjë që ti thua, pse magjistarët nuk guxojnë? Nuk guxojnë ata që janë vërtet të të ligut, nuk guxojnë të prekin bijtë e Perëndis. Pse? Sepse ata e dinë që këtë nuk mund ta bëjnë. Pikërisht para disa ditësh, para një muaji më duket, kishim dëshminë një motre e cila kishte punuar me të ligun. Dhe ajo tregovi se si ajo vinte të mallkonte një pastore. Unë nuk po e them emrin. Dhe vinte ta mallkonte këtë pastore dhe tha, unë çoj çanatën dhe astral rise, udhëtime astrale, do të thotë që i ligu, njerëzit e të ligut që i kanë shitur shpirtin të ligut, arrin deri atje sa ata, për shembull, mund ta lënë trupin e tyre në Shqipëri dhe, ose në Afrikë, edhe shkojnë në shpirt në Amerikë. Edhe kështu futin një sëmundje ose futin mallkimin dhe magjinë që ata kanë bërë për atë njerëz që e kanë bërë. Dhe ky njerëz ka paralizë për shembull ose vdes në një kohë rekord nga një aksident, më thënë, pse? Sepse ai është i pambrojtur. Okej? Okay? Dhe pikërisht një motër, sepse tani është bërë krishter, një motër e tillë shkovi të mallkonte një pastore. Dhe ajo provovi ditën e parë dhe kthehet në trup nga dhimbjet të tmerrshme dhe kur çohet në mëngjes kishte vula të djegura në këmbë. Dhe kishte dhimbje të papara. Dhe kështu të dashur, sa më shumë ajo provonte, aq më shumë dhimbje të djegurash kishte në trup. Derisa u pendua, sepse dhimbjet ishin shumë të thella, u pendua, kërkovi falje përpara Perëndis, mori Jezusin si Zot, sepse ta për derisa ky Zot paska kaq shumë fuqi, atë pse i shërbej Satanit. Dhe hoqi dorë dhe erdhi tek Perëndia. Edhe një herë, kështu praktik shumë njerëz që punojnë për Satanin kanë dhënë dëshmi, domethënë që maksimumi për 40 ditë. Pse ata marrin rreshta nga Bibla, ata marrin si veprohet për magjitë edhe në dhjatën e vjetër ata i marrin bekimet dhe din t'i kthejnë në mallkime. Okej? Okay? Dhe unë nuk e di tamam pse 40 ditë. Unë skam domethënë po thjesht këta që kanë punuar për të ligun kanë dëshmuar domethënë për këto. Dhe një nga këto ishte edhe kjo vajza. Ajo më ka premtuar që do të dal live edhe do t'i thot këto dëshmi. Unë shpresoj që të thot, sepse një ditë e provuam edhe ajo nuk u fut live. Edhe kurse mbar mend e kam provuar që ta fut live edhe nuk u fut. Edhe të dashur, pra unë po e them që i ligu, nëse ti je në Krishtin Jezus, nëse ti e di kush je në Krishtin Jezus, fjala e Perëndis thot që nuk ka fuqi asnjë mallkim dhe asnjë magji mbi bijtë e Perëndis. Edhe njërën po e deklaroj. Mbi të gjitha ata që e din kush janë në Jezus Krishtin, nuk ka fuqi asnjë magji dhe asnjë mallkim. Mallkim do të thot vetëm me fjalë, magji do të thot kur ti merr objekte të dikujt që do t'ja bësh magjinë dhe i bën mallkimet mbi këto objekte. Pra të dashur, për bijtë e Perëndis, thuen që kun janë biri Perëndis. Për bijtë e Perëndis, nuk funksionon asnjë mallkim dhe asnjë magji. Asnjë. Dhe mbi
gjithë ata që bëjnë me objekte magji, un po jall them që Zoti thot un do të luftoj me armiqtë tu. Dhe çdo gjë që ata kanë bërë për ty, ata do ta përjetojnë në trupat e tyre, në familjet e tyre, në jetët e tyre. Sepse ky është ligji shpirtëror. Duam apo s'duam ne, a, është ligji shpirtëror. Prandaj Zoti thot, bekoni armiqtë tuaj. E dini ju kush është mbrojtësia? Jo të thuash, o Zot, u rend në kokë atyre që ka bërë keq për mua. U rend në kokë atyre që bëjnë magji për mua. Ja u kthej mbrapsht. Jo, jo, jo. E dini kush është mbrojtja jon? Të ngrihemi në lavdin e Zotit. Themi Zot, kjo nuk është lufta ime, është lufta jon. Unë i bekoj armiqtë mi. Unë i bekoj këta që kanë pak kënaqësi ndaj meje. Unë i bekoj të gjithë ata që më luftojnë, unë i bekoj Zot. Unë futem në lavdin tënde dhe i bekoj se fjala jote thot bekoj. Dhe vetëm kur ti futesh në bekimin e Zotit, atëherë Zoti vepron fjala e tij. Po kur ti thua ju kthesh, kur ti thua le të bëhet ky mallkimi si të bëhet bashkë jam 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 jam. Atëherë në botën shpirtërore ti ke hapur një derë. Sepse nuk ja ke lënë luftën Zotit. Prandaj shpagi imi thot Zoti më përket mua. Kur ti thua unë i shpaguaj, do të thot që ti ke hapur një derë në jetën tënde. Prandaj dhe Zoti na ndalon që ne të themi, le të shpaguaj, e dënoj, e kthej mbrapsh, ja kthej këtij njeriu mbrapsh. Ne futemi në lavdin e Zotit dhe themi, unë e fal atë. Unë e bekoj atë. Unë e bekoj jetën e ti, unë e bekoj financat e ti, unë e bekoj çfarë do lloj gjëje që ti e ndjen në zemër që është kundër teje. Dhe nëse ti e di një emër, bekoj atë njeri. Atëherë merr Zoti pushtet dhe autoritet për të vënë ligjet shpirtërore në vend. Sepse Zoti çdo gjë të shkruar e ka, është e shkruar, ai nuk e kthen mbrapsh. Nuk e kthen mbrapsh sepse ti do të bëhen për ty ligje të tjera. Zoti nuk bën ligje të tjera, ligje ekstra për ty. Ai do të zbatoj ato që ka shkruar. Pra, andaj të dashur. Ok? Nëse i ligu ka vjedh gjithmonë fjalën e Perëndis dhe i transformon si do ai. Ok? Por, unë po ju them që në fjalën e Perëndis ka është bekimi, është dhe mallkimi. Nëse ti do të shikosh ligjin e përsërir, 15 janë bekime. Por gjithë të tjerat janë mallkime nëse ti nuk i bindesh urdhrit dhe vullnetit të Perëndis. Pra, për të qenë pjesë e bekimeve, vetëm atëherë je pjesë e bekimeve kur i bindesh vullnetit të Perëndis. Vetëm kur i bindesh vullnetit të Perëndis, atëherë bekimet janë trashëgimia jote. Nëse nuk i bindesh, atëherë nuk ka bekime. Shkaq e thjesht. Dhe bekimi Perëndis thot, bekoni ata që ju mallkojnë. Falni dhe ju do t'ju falen. Qëndroni në prezencën e Perëndis, qëndroni në lavdin e Perëndis. Çfarë do të thotë kjo? Mos shkoni në konflikte, mos i diskutoni gjëra, por qëndroni në lavdin e Perëndis. Lule, më shkruaj pak për vllajin tënd se nuk po e gjej në Messenger për t'i shkruajtur çfarë të tha vllai për konferencën. Wow, çfarë prezence ka qenë mbi vllajin tënd. Ai sa u fut, ne s'kishim filluar akoma dhe më tha të lutem, lutu për mua, edhe s'kishim filluar konferencën. Edhe më thjesht, tash lavdia e Zotit mbi ty, edhe thjesht e preka dhe që një prezencë kaq e madhe, që po thuaj se 70% e konferencës, a i qenë në prezencën e Zotit, dhe ku Zoti punovi gjatë gjithë kohës. Wow! Dhe motër Lulu, unë lutem edhe për djalin tëndë, unë lutem për familjen tënde, që lavdia e Zotit të mbushi me prezencën e ti familjen tënde. Unë lutem që lavdia e Zotit të sjelli komplet dritën e ti tek ju, edhe ripërtëritje e besimit, ripërtëritje
e dashurisë, ripërtëritje e forcave të reta. Në emrin e Jezusit. Dhe gëzimi të mbushë shpinë tuaj. Në emrin e Jezusit. Amen. Haleluja. Pra të dashur, unë duat ju lexoj edhe pak Galatasve, po më duhet pak dritë tani. Ishtë në qikë tani? Haleluja. Këtë disi duke më tani me dritë slipër, po më duhet pak dritë. Haleluja. Atëherë. Amen, Alma. Amen, aleluja. Fjala e Perëndis ka thotë. Qëndroni pra të patundur në lirinë me të cilën Krishti na liroi. Gjithë fjala që unë fola parë dje, unë dua t'ju lexoj Galatasve 5 për të kuptuar çfarë unë thosha, çfarë them edhe sot. Që të jetojmë në frymë e të qëndrojmë në lavdinë e Zotit. E të marim në kontrol mishin, të marim kontrol bindjenja tona. Pra fjale përëndis tot, qëndroni të patundur në lirin me të cilin Krishti na liroi dhe mos hyni përsëri në zgjedhjen e sklavëris. Kush ishte zgjedha e sklavëris? Kur ne jetonim vetëm për punën tonë, kur ne jetonim vetëm për financat tona, kur ne jetonim vetëm për dëshirën kur do martohem, kur ne jetojmë vetëm për gjërat e mishit. Në emrin e Jezus Krishtit, Lona, tani. Në emrin e Jezus Krishtit. Unë lutem për Lonën. Në emrin e Jezus Krishtit. E urdhëroj çdo dhimbje stomaku. Çdo boshllëk, çdo frymë boshllëku. Dhe çdo frymë që është bërë si një vordull në stomakun tënë, si një vordull e zezë, që të heshë gjithë shka, gjithë gëzimin, gjithë gjë që ti dëshiron të, s'kur të ka kapur një frym depresioni, unë e urdhëroj sot, tani. Në emrin e Jezus Krishtit të largohet nga stomaku jotë, tani. Në emrin e Jezus Krishtit. Çdo frym dhimbje të ndahet tani. Dhe çdo boshllëk të largohet tani dhe të mbushet me lavdinë e Zotit, me prezencën e Zotit, me gëzimin e Zotit, në emrin e Jezusit. Unë lutem që gëzimi i Zotit të vi tani si një ujë që gurgullon në shpirtin tënd edhe të mbushet bush me gëzim tani, në emrin e Jezusit, dhe ti të qetësohesh në Zotin, të marrësh gëzim prej Perëndis, dhe gjithë qenia jote, të ketë gëzimin në Zotin, në emrin e Jezusit. Amen, amen, amen. Haleluja, haleluja. Atë rreshti 2 vazhdon tek Goliat, tek Galatasve. Gjevair Mirdita, pra të gjithë ju të TikTokut, nëse doni edhe të na ndiqni gjithmonë, ne kemi kishën Jezus Krishti, është Zoti i gjithë shqiptarëve në Facebook. Dhe në orën 3 është motër shpresa Muça me lutje, vetëm me kohë lutje. Dhe ju do të bekojeni jashtë mase, sepse është shumë bekim. Dhe në orën 21 kemi pastor Latif Manën, i cili është shumë i bekuar për të ndarë fjallën. Edhe ju do bekojeni dhe do ushqeni shëndechën në orën 21 me pastor Latifin. Në orën 24 për sëri në Facebook tek kisha, ju t'i shkruaje kisha Jezus Krishti është Zoti gjithë shqiptarëve. Dhe në orën 24, pra në orën 12 të natës, është motër Leonora, e cila do t'ju shoqëroj gjatë gjithë natës me lutje, me inkurajim, dhe do t'ju ushqej me Zotin.
Pra të dashur, futuni në Facebook, na abononi, na bëni like, bëni ati ku është ajo dora kshu, bëni të dali blu, dhe kështu do të jeni më shumë të bekuar, sepse të keni gjatë gjithë kosh live. Kurse këtu në TikTok do të keni vetëm kur unë kam kohë, kur unë jam live. Ok? Atëherë vazhdojmë me fjalën e dytë, me reshtin e dytë që thotë. Po, amen, Alma, shumë bekim. Ja, unë pali, po ju them se, në qovë se rreth priteni, Krishti nuk do t'ju bëj dobi. Edhe i dëshmoj për sërit çdo njeriu që rreth pritet, se ai është i detyruar të zbatojë mbar ligjit. Ju që kërkoni të shfaqsoheni me anë të ligjit, pra me anë të veprave, jeni ndarë nga Krishti, rat poshtë, nga hiri. Pra kush mendon se e meriton, atëherë ka rënë nga hiri, sepse shpëtimi është hir, është dhuratë nga Perëndia. Dhe rreshti pa e stop, në fakt, në frym, në përmjet besimit, presim shpresën e drejtësis. Pra në përmjet besimit, ne jemi shpëtuar. Sepse në Jezus Krishtin as rreth prerja, as pa rreth prerja, pra as syneti, dhe as nëse besh synet apo nuk besh, nuk të çon kjo në parajsë. Syneti nuk ta jep parajsën. Edhe njëherë, të besh synet nuk do të thot që ti ke parajsën. Ok? Syneti nuk të çon në parajsë. Sepse në Jezus Krishtin as rreth prerja, pra as syneti, as pa rreth prerja, pra besh apo nuk besh, nuk të çon në parajsë kjo. S'kan ndonjë vlerë, por besimi në veprën me anë të dashurisë. Pra kush të çon në parajsë? Është besimi në Jezus Krishtin. Ju veproni, vëraponi bukur, kush ju ka penguar që të mos i bindeni së vërtetës? Kjo bindje nuk vlen nga ai që ju thret. Pak maja e bën të vi gjithë brumit. Kam besim tek Perëndia për ju, se nuk do të mendoni ndryshe. Por ai që ju turbullon juve, kushdo qoftë, do të marrë dënimin. Sa për mua, o vëllezër, në qoftë se unë vazhdoj të predikoj rreth prerjen, përse më përndjekin akoma. Atëherë skandali kryqit ra poshtë. Ah, sikur ata që ju turbulojnë të gjumtoheshin vetë, sepse ju, o vëllezër, u thirët në liri, por mos e përdorni këtë liri si një rast për mishin tuaj, por me dashuri t'i shërbeni njëri tjetri. Sepse gjithë ligji përmblidhet në këtë fjalë të vetme, duaj e të afërmin tënd, por si vetë vetën. Sepse nëse ju kafshoni dhe ani njëri tjetrin, ruhuni se mos prishni njëri tjetrin. Dhe unë them, ecni sipas frymës. Haleluja. Dhe nuk do të përmbushni dëshirat e mishit. Pra kjo ishte pikërisht ajo që unë thash par dje dhe e thash dje e them sot. Ne jemi fokusuar shumë në gjërat mishërore. Pa do të thot kjo që ne nuk duhet të lutemi, nuk duhet të agjerojmë për gjërat mishërore. Pse agjerojmë ne? Pikërisht për t'i jetuar në frym. Ne agjerojmë për t'i thënë mishit, unë nuk rroj vetëm në mish, por unë jetoj edhe në frym. Pra, për të kryqëzuar mishin ton, prandaj agjerojmë ne. Ok? Prandaj agjerojmë për të qenë në lavdinë e Zotit, që atë që ne kërkojmë dhe ta marrim. Sepse kur ne agjerojmë, kur ne nuk agjerojmë, kemi mendjen ç'a do ha, ç'a do gatuaj, ç'a do blej, po kur themi që unë agjeroj. Kështu që gjithë atë kohë që do ta mendoja për të ngrënë, ç'a do gatuaj, do ta kem tani për të falendëruar Zotin. Dhe kështu ajo dëshirë që unë kam për shumë martesat që ne agjeruam, duke agjeruar, unë kam jam më shumë në prezencën e Zotit, jam në lavdinë e Zotit.
sepse e kam hequr fokusin tim nga ushqimi, që unë gjithë ditën mendoja çfarë do gatuaj, çfarë do bëj, dhe tani vetmi fokusi im është të dua Perëndin dhe ti paraqes kërkesat e ti direkt në lavdin e ti. Prandaj ne agjërojmë për ta kryqëzuar mishin dhe për të jetuar në frymë. Haleluja. Sepse mishi, dëgjojni pak, ka dëshira kundër frymës. Dhe fryma ka dëshira kundër mishit. Pra janë kundërshtare të njëri tjetrit. Dhe këto janë të kundërta me njëra tjetrën. Dhe ju të mos bëni ato që dëshironi. Pra ne dëshirojmë shumë gjëra. Po kur ne vendosim të jetojmë në frymë, ne i themi mishit nuk t'i plotësoj dëshirat që ke ti, por unë do të shikoj çfarë do Zoti që unë të bëj. Dëshira jote ndoshta thot tani shiko porno. Dëshira jote ndoshta thot tani ti shikon një tuf me punon në kas, ti shikon lekun atje e thua gjithë dëshira jote thot po merri moj 2000 lek se s'të bëjnë gjë. Nga i vere ai 2000 lek që të mungojnë ty. Merri moj 2000 lek. Gjithë dëshira jote thot ta marr këtë 2000 lek. Por fryma thot mos vi. Kjo do të thot të kryqëzosh mishin. Kjo do të thot të mos t'i binde mishit. Haleluja. Por në qofë se u dhe iqemi nga fryma, u dhe iqeni nga fryma, ju nuk jeni në liq. Haleluja, sepse në shpirt është liria. Dhe veprat e mishit janë të zbuluara. Dhe janë, çfarë janë veprat e mishit? Çfarë thash unë par dje? Që ne të lidhim dhe mos t'i nënshtrohemi mishit. Çfarë është mishi? Kurvëria, kuroshkelja, ndyrorësia, shturja, idhujtaria, magjia, armiqësia, grindjet, xhelozit, mërit, zëmrat, përçarjet, tarafet, pra të folura keq, smira, vrasjet, të dehurit, gryksia dhe gjërat të ngjashme me këto. Për të cilat po ju paralajmëroj se sikur se ju thash edhe më parë, se ato që ata njerëz që i bëjnë këto gjëra nuk do të trashëgojnë mbretërinë e Perëndis. Aleluja. Por fruti i frymës, por kur ti jeton në frymë, kur ti jeton në lavdin e Zotit, çfarë thjell ti? Kur ti kryqëzon mishin, çfarë thjell ti? Kur ti nuk lutesh gjithë ditën, o Zot, më jep lek, o Zot, më jep shtëpi, o Zot, më jep këtë, më jep këtë. Por ti fokusohesh në mbretëria e Perëndis dhe thua Zot, art mbretëria jote. Zot, unë të lutem për të gjithë të sëmurët. Zot, unë të lutem për të gjithë ata që janë keq. Zot, unë të lutem dhe ti futesh në lavdin e Zotit dhe bën transmetimin e kësaj lavdie. Jo vetëm për veten tënde, jo vetëm te fokusimi i jetës tënde, por për të ndërrysh për të gjithë. Haleluja. Dhe çfarë është ajo që vjen nga fryma? Që Shpirti i Shenjtë i Perëndis i sjell në ty. Frutat e Shpirtit të Shenjtë janë dashuria, gëzimi, paqja, durimi, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia, vetkontrolli. Kundër këtyre gjërave nuk ka liq. Amen. Edhe ata që janë në të Krishtit e kanë kryqëzuar mishin bashkë me pasionet dhe lakmitë e tij. Amen. Në qovë se rrerojmë në frymë edhe duhet eci. Letë mos jemi burra vetë duke provokuar dhe duke pasur smirë njëri tjetri. Pra, Apostulli Paul thot Rreshti 26, mos keni smirë. Smira të bën që të gabosh. Smira të bën që ti të ngriesh kundër njerëzve. Smira të bën që ti të urresh. Smira të bën që ti të thuash unë kam të drejtë. Unë i gjykoj gjërat mirë. Edhe më njëherë thua gjërat i thua pa ditë. Pra, e dini kush e bën ndryshimin? Përderisa apostulli Paul e fikson mos keni smirë. Unë lutem që çdo smirë të largohet nga zemra jonë. Nga zemra ime, nga zemra jote. Të largohet nga zemra e gjithë të krishterëve. Çdo shpirt smire të largohet tani. Mos keni smirë për njerëzit që kanë dhunti. Mos keni smirë për njerëzit që Zoti i përdor. Mos keni smirë për njerëzit që Zoti i ngren në nivele të reja.
Nëse ti ke smir, Zoti do të ta heq dhe atë pak që të ka dhenë. Sepse ligji shpirtëror e thot këtë. Smira bën që të të hiqet çdo gjë që të është dhenë. Të qëndrosh dhe të ngrej Zoti në nivele të reja. Më së pari, duhet të kryqëzosh krenarin, gjykimin dhe smirën. Pastor Gjorg tha një gjë shumë shumë të vlefshme, që sa po fola me një motër tjetër dhe më tha, e ti çfarë më ka ngelur në mendje? Pastor Gjorg tha, luma i që ka një karakter të mirë, sepse nuk ka më keq se sa dhuntia, dhuntit e Perëndis të jepen tek një njeri që nuk ka një karakter të mirë. Sepse njerëzit që nuk kanë një karakter të mirë dhe kanë marrë dhuntit, kanë sjell shumë dëm, kanë sjell shumë dëm në trupin e Krishtit dhe në emrin e të Krishterëve. Prandaj unë lutem sot për të gjithë ata që morën dhuntit të shtunën, sepse ne e pam që shumë prej jush morën dhuntit e çlirimit dhe të shërimit të shtunën. Mamaja ime e mori dhuntin e shërimit. Dhe e verifikovi Zoti edhe ditën tjetër me një lutë ajo dhe vërtet u shërua personi që ajo u lutë dhe unë dëgjova nga të gjithë ata që u lutën atë ditë dhe fryma veprovi e morën këtë dhunti. Por unë lutem sot që këto dhunti të qëndrojnë vetëm atje ku do të shërbejnë për lavdin e Zotit. Të qëndrojnë vetëm atje ku nuk ka smirë. Këto dhunti, unë lutem sot për të gjithë ata që kanë marrë dhuntit. Në emrin e Jezus Krishtit nga Nazareti, këto dhunti të largohen nga kushdo që ka smirë, konkurencë, krenari, xhelozi, urrëtie. Dhe çdo gjë që e bën për lavdin e emrit të vet, të largohen sot në emrin e Jezusit. Dhe të qëndrojnë këto dhunti. Të qëndrojnë vetëm tek ata njerëz që kanë një zemër të sinqert për Zotin, që gjithçka që e bëjnë ta bëjnë për lavdin e Zotit dhe dinë